nuk mund të heqë dorë nga synimet e ti duke u përgdhelur. Është e vërtet që ka një shtres të politikanëve, të diplomatëve, të cilët në një farë mënyre nuk duan të shohin të vërtetën, e cila konsiston atë që Vučići ka nevoj për mesajet të qarta. Sepse as përgdhelja, as joshja për mes fondeve nuk do të ketë sukses me të. Dhe prandaj, këta diplomat do duaj ta kuptonin. Këta që janë të ndërmjecu, Lajçaku. Po, për Lajçakun ka një pjesë tjetër në intervistë. Un flas në këtë pikë të intervistës. Për Lajçakun thoni që e merr qëndrimin e Vučićit full. Po shumë shpesh Lajçaku, jo, nuk them që e merr full, shumë shpesh Lajçaku prezanton pikrisht qëndrimet e Vučićit. Ky është konstatimi im nga përcjellja që i kanë bërë të gjithë proceseve të ndryshme, nga përcjellja që i bëi deklaratave që jep Miroslav Lajçak në forume të ndryshme ku shkon të marri pjesë, ku është i ftuar si ndërmjetësues. Lajçaku ti është vazhdu mandati kur para 2 muajve, sa ishte? Jo, ka goxha që është vazhdu mandati, jo para 2 muajsh. Kur është vazhdu? Them të drejtën, ka goxha. Nuk do të doja thoja një datë sakt, sepse pastaj do të thuhet që e ta datë nga bimë. Po e di që ka qenë mandati i Lajçakut, ka qenë çështje edhe së fundmi. Por prapë, nëse po thoni që ka diplomat problematik që mund të dërgojnë rajonin në luft. Çka është tentimi, ose çka jeni tu tentu me dekonspiru, për shkak se në momentin që flitet për luft, një pjesë ku pajtohen e ju dhe Escobari, është që të dy thoni Rusia përfiton për e kësaj pune. Gabriel Escobar ka deklaru që Rusia poshtë ka përfiton prej krizës në veri, edhe leximi i jon ka qenë që edhe veprimet e qeverisë Kosovës janë ka hindihmojnë Rusisë që të përfitoj nga situata në veri, për shkak se Kosova nuk është ka punën në deeskalim. Në anën tjetër është ka thuhet që Rusia është ka përfiton për shkak të nuk është i raport që po e dëgjoj këto prej juve dhe prej zyrtarëve të lartë të qeverisë që po tentoni me ilustru se sa e ngjashme është politika ruse dhe politika serbe, po pse ka nevojë vetëdijshëm me i ndihmu përfitimit rus në këtë situatë? Mos nxjerrja e mësimeve nga gabimet e bëra në të kaluarën, nga gabimet e vjetra që kanë pasur të bëjnë me vlerësimin e gabuar të Serbisë në atë kohë, dhe të mentorit të qoftë Vučićit, qoftë Dačićit, ministrit jashtëm, sepse të dy politikën e kanë filluar si djelmosha të Slobodan Miloševićit. Të dy kanë qenë pjesë e gjenocidit, të dy kanë qenë pjesë e krimeve, dhe nuk është që dikush ka ndonjë iluzion të madh që këta papritur janë kthyer në demokrat. Por mos nxjerrja e mësimeve edhe në strategjitë e gabuara që kanë çuar në mos evitimin e luftë, finalisht në mos evitimin e luftës në Ukrainë, të bëjnë të mendosh që gabimet të tilla do të mund të përsëriten përsëri edhe në Ballkanin Perëndimor. Është detyrë jona si institucione që atë çfarë ne dim, qoftë për fqinjin ton, qoftë për synimet e tij, qoftë për strategjitë e tij, dhe në fakt ne i ndjekim në detaj, se edhe deklaratat e tyre i ndjekim, dim të lexojmë edhe mes rrjeshtash deklarimet e politikanëve të ndryshëm në Serbi, ndoshta në dallim edhe nga partnerët tanë shumë të rëndësishëm dhe shumë të dashur që i kemi kudo në përbot. Por është e rëndësishme që mos ti keq interpretojmë intencat që ka Serbia në këtë moment. Pra, diplomatët perëndimor nuk dinë mi lexu ato deklarata në mënyrën se si dini mi lexu ju. Nuk them unë që ata nuk dinë, po unë them që me gjithatë si fqinj dhe si viktima të një lufte të ashpër, jo vetëm ne, si Kosovë, por edhe Bosnjë-Hercegovina, edhe Kroacia, edhe Maqedonia e Veriut, edhe Mali i Zi, mund të japin kontribut në vlerësimin e Serbisë, sepse Serbia hapur tregon intencat e saj. Po tash telashët nuk i kemi me Serbinë, na kemi telashë me Serbinë pak ma herët, që tash telashë themelorën komunikim kemi.